Natyrezën mbi sistemin gjyqësor dhe ligjin për falimentimin të organizuar nga Oda Ekonomike Amerikane në bashkëpunim me USAID-in u vlerësua se zgjidhja e lëndëve gjyqësore komerciale dhe ligji i ri për falimentimin është një nga parakushtet e tërheqjes së investimeve të huaja. Ministre, gjyqësori efikas u vlerësua si parakusht për zhvillimin ekonomik të vendit, por edhe të institucioneve demokratike në vend. Ky efikasitet shpesh është theksuar si element i rëndësishëm dhe parakusht për tërheqjen e investimeve të huaja. Rritja e efikasitetit e institucioneve të drejtësisë dhe një sundim i mirëfillt i ligjit është parakusht edhe për përmirësimin e ofertës së vendit tonë para investitorëve të huaj, për cilët ne kemi nevojë së shumë. U tha se përkrahje e vazhdueshme në fuqizimin e gjyqësorit ka ardhur edhe nga USAID-i në forma të ndryshme të asistencës. Shefi i këtij misioni në Kosovë, Rosa, veçoi dy momente të kësaj mbështetjeje. Është mbështetja vazhdueshme e zhvillimit të gjyqësorit dhe përmirësimin e investimeve në Kosovë. USAID-i përmes projekteve të ndryshme vazhdimisht ka ofruar mbështetje për zbuklimin e këtij hendeku. Ministrja e Drejtësisë Dhurata Hoxha, duke folur për rëndësinë e sistemit të drejtësisë dhe gjyqësorit, veçoi rëndësinë e ligjit për falimentimet për bizneset e vendit, sidomos për shkak të numrit të madh të lëndëve të pazgjidhura nëpër gjykata. Të gjithë jemi të vetëdijshëm për problematikën e rasteve të pazgjidhura në gjykata dhe efektet që po kanë në bizneset e vendit procesi i falimentimit. Unë besoj fuqishëm se hyrja në fuqi e ligjit të ri për falimentimin do të mundësoj krijimin e kornizës ligjore që do të ofroj të gjitha llojeve të bizneseve qasje në procedurat të strukturuara në procesin e falimentimit. Po ashtu është e rëndësishme edhe pjesa e riorganizimit të bizneseve që është strukturuar më mirë në ligjin e ri. Dhe njëkohësisht ju mundësëm bizneseve të kenë një rast të dytë për vazhdimin e punës së tyre. Se gjyqësori është i stërngarkuar me lëndë, tregon edhe fakti se gjykata themelore e Prishtinës me 1 janar nga gjykata supreme ka trashëguar 1600 lëndë, ndërkaq sot numri i lëndëve është afro 7000. Ndaj edhe u kërkua një riorganizim i gjyqësorit për trajtimin e lëndëve ose ligjeve komerciale. Kryetari i gjykatës themelore të Prishtinës, Hamdi Ibrahimi, kundërshtoi idenë se gjyqësori është faktor limitues për investimet e huaja. Kosovë nuk ka siguri juridike për investimet të huaja sepse nuk ka gjykata që merret me këtë çështje. Unë mendoj se është një perceptim skajshmërisht i gabuar, sepse nuk janë gjykatat ato që kanë rezultuar me mospunën e tyre që të jenë faktor limitues në investimet të huaja. Por se kanë probleme të tjera që e derivojnë do të në çështje që e tangojnë investimet të huaja. Dhe investimet e brendshme normalisht që ka, dhe pse mos themi, sepse derisa kemi një shkallë çfarë kemi të korrupsionit në vend, normalisht që edhe hezitime për investime ka. Në Tryezë u prezantua edhe ligji i ri për falimentim, për të cilin u tha se nuk është vetëm likuidim i biznesit, por një ristrukturim i tij, aty ku është e mundur dhe ku kjo është e realizueshme. Qëllimi i ligjit u tha se është që të maksimalizojë përfitimin jo vetëm për palën, por edhe gjithë shoqërinë nëpërmjet një riorganizimi të biznesit, për hartimin e të cilit janë përdorur praktikat më të mira në këtë fushë.